dhënë që prioritet dhe para që është që kanë me ta kërku ndërkombëtarët është dialogu. Dhe tani, nështa, unë po besoj që Kurti nuk është, po them naiv politik, por mendoj që mënyra e përdorimit e narcisoizmit politik në këtë situatë është i gabueshme. Çfarë rizikon kjo? Rizikon partneritetin? Ai thotë jo, pas deklaratave të bëra nga O'Brien, ai ka reaguar, po partneritetin e Kosovës, me Amerikën dhe Amerikës me Kosovën nuk rrezikon, por partneritetin e qeverisë së Kosovës e ka rrezikuar shumë dhe unë mendoj që e ka rrezikuar shumë edhe ekzistencën e kësaj qeverie. Ai unë sikur të isha në kryeministër i Kosovës, unë sot do i pja dorëheqje mas deklarimeve që ka bërë zoti O'Brien. Dhe jo vetëm kaq, ose do të reflektoja publikisht për gabimet e mia dhe do të filloja që të zbatoja atë që është interes Kosovës. Kërkush s'po kërkon prishjen e pavarësisë, askush s'po kërkon diçka të pamundshme në Kosovë, por po kërkon që rregullat që janë vendosur për një shtet multietnik në Kosovë të zbatohen. Kurti është duke i treguar dhëmbët gjithnjë më shumë ndërkombëtarëve dhe po merret më pak me punët e brendshme të qeverisë së tij, po thoni zoti Aliti? Po shiko, ky ka premtuar shumë dhe vetë fakti që unë sot e pash që i ka ndërtuar dhe përmendore historike, ne kemi pas edhe unë edhe ai ai thot, unë jam në zonë si Adem dhe Maqi, dhe unë e mendoj që jam deri dikon kam kalu një klasë bashkë me Adem dhe Maqin, dhe Ademi thoshte, kështu, sa unë t'jam gjallë, nuk du që të ndërtoj dikush ose të mërtoj një rrugë në ementimin, sepse mund t'a bëj një vit dikon dhe t'ga bëj. Andaj, unë nuk e kuptoj, ka, mendoj, psikosociolog që mund të analizojnë në mënyrën se si funksionon zoti Kurti, por vërtet nështa ata i thartët i aktivistët i deputetët i familja i e admirojnë, por politikisht unë edhe në qofë se në një farë mënyrë nuk e kam shah dhe nuk e kam kritiku ku me di se sa, mendoj që e ka shumë gabim dhe është momenti i funit që të merë kthesën që duhet ta merë. Dhe Kosova është në prag të përvjetorit të vet, apo jo? Nuk e di nëse është bërë ndonjë analizë, apo bëhet ndonjë analizë konkrete? Kurti dënë me dalë për mi, Kurti menon vetën që është më e rëndësishëm se kjo që ka ndodhë deri sot. Historikisht, ka qenë kundër gjitha vendimeve dhe kundër gjitha marrëveshjeve që ka bërë qoftë në Rambuje, ushtria shqiptare e Kosovës, bashkë me partitë politike të Kosovës, edhe tutje, edhe me pakon Atisarit, edhe me marrëveshjet e Brukselit, gjithmonë ka qenë kundër dhe me këto qëndrime a i ka arë në pushtet, e ka marë pushtetin, i ka fitu votat. Por problemi është që vërtet, unë me thash, nuk është mirë që ne të bëjmë politikat fshatit. Nuk është mirë. Kush e ka fajnë për ngjarjet që po ndodhin pas mbledhjes së Këshillit të Sigurimit, protestat në Mitrovicë, këto fletushka që i dhe në veri të Kosovës, duke mos u bindur policisë? Ato janë veprimet Vučić, ato janë veprimet cilat kanë për qëllim që ta bindin ose të influencojnë në politikat ndërkombëtare që qeveria Kosovës, Albin Kurti, Kosova, po ashkelin të drejtat e pakicave në kundërshtim me marrëveshjet që janë bërë deri më sot, dhe normalisht që edhe betejën e ka për interes të vetin në Serbi. Po pas lajmit se Kurti u kërcënua me vdekje, kush qëndron në gjykimin tuaj? Apo nuk e besoni se është real si lajm?
Të drejtën, t'ju them, unë nuk e kam besuar që ka pas një kërcënim e vdekje. Një kërcënim e vdekje, kam menduar që është një lojë e shërbimeve maqedone, cilat kanë pas disa reagime në kundër Kurtit i cili u impliku sipas deklarimeve publike në proceset politike atje sepse tash janë zgjedhjet. Por tani unë kam marrë vesh që ka pas diçka të tillë. Ka patur diçka të tillë, është vërtetë. Diçka të tillë, ka pas një plan. Dhe një plan për ta vrarë? Po. Po, dhe du që në këtë rast ata që kanë bërë informimin t'i falenderoj. Sepse është parandaluar normalisht. Sigurisht. Kryeministri Rama ndërkohë atë mbledhje të Këshillit të Sigurimit e konsideroi të pakuptim, që mbledhje nga e cila nuk fiton asgjë Kosova, tha, dhe i bëri apel palëve të vazhdojnë dialogun ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian e të tjera me radhë. Ju bashkua apelit të ndërkombëtarve në këtë funksion, ju si mendoni ishte? Jo, kuptim plot ajo mbledhje në një farë mënyrë apo jo? Shikoj, mbledhja e Këshillit të Sigurimit nuk është thirr për interes të Kosovës, është thirr për interes të Serbisë dhe me kërkesë të Serbisë. Po për çështjen e dinarit, një vendimi qeverisë së Prishtinës. Mendoj që ka pas të drejtë Edi Rama që ka thonë është e pa kuptim, sepse vërtet ishte e pa kuptim. Mbledhja e Këshillit të Sigurimit për çështjen e dinarit është një problem që mund të zgjidhet në bisedimet që janë duke u zhvilluar, dhe të mos bëhej aq e madhe, po tash me qenë se Kurti nuk pranoi me i dëgju miqt, dhe normalisht edhe neve që jemi pap më të matur që sepse gabimet e qeverisë Kosovës shkojnë në dëm të popullit, në dëm të qytetarëve të Kosovës, të gjithëve, edhe të shqiptarëve dhe të tjerëve. Dhe për atë mendoj që është mirë me reagu dhe me kritiku kur duhet. Pra vendimi ka qenë i gabuar dhe unë mendoj që Zoti Rama ka pas të drejt pse ka qujtë të pa kuptim të Këshillin e Sigurimit me u marrë me një qështje. Du të them që atë dit, që është majtë Këshilli i Sigurimit, unë e pata, e bona një deklarat duket diku në njënën prej televizioneve këtu dhe kisha parasysh atë që qëndrimi që mund të ndodhte atje. Ne jemi mësuar gjithmonë në Këshillin e Sigurimit me i pa të gjithë me neve, përjashto